Vendi ynë do të vazhdoj të karakterizohet edhe për disa ditë nga një moti paqëndrueshëm, shoqëruar hera erës edhe me rreshje shiu. Edhe në Durrës, koha me vranësira dhe rreshje shiu të pjeshme do të vazhdoj përgjatë gjithë kësaj jave, me temperatura të ajrit që do luhatet nga 4 deri 6 gradë më e ulta dhe 12 deri 16 gradë më e larta. Ndonëse në mesjavë kanë tendenca të një përmirësimi të motit, ku vranësirat për disa orë do t'i lënë vendin diellit, sërish një ditë më pas rikthehen vranësirat dhe rreshjet e shiut, madje hera erës në formën e shtrëngatave. Era do të fryejë lehtë kryesisht nga Jug Perëndimi, ku deti ndonse me dallgëzime të lehta nuk paraqet asnjë problem në lundrim.